Anthony. Thank you so much for being here. Faleminderit shumë që me mua sonte. Kam Ion Saqipin po ashtu. Thank you so much. Faleminderit shumë. Përshëndetje Joni dhe Ardian Jasishin, koleg nga puna po ashtu, pjesë e këtij projekti që me cilën do të flasim shumë shka. Përshëndetje. Faleminderit. Dhe Atomit lutem. Peter, thanks so much for being here. Thank you. Tell me about the feeling that you're having. Më thuaj pak për ndjesinë që e ke? Oh, it's wonderful to be here back again. Është e mrekullueshme që jam kthyer këtu përsëri, Okej. Peter, më thuaj pak çfarë të ka intriguar më shumë ti, çfarë të ka inspiruar që të vish dhe të punosh me shqiptar, me kosovar në përgjithësi dhe të intrigoj pak historia e vendit tonë apo jo? But how did you get the inspiration to come here and to make movies for Kosovo and Albanians in general? Yes. First of all, I met with an Albanian man called Edi Luci. Okay. And he was part of the war. Fillimisht është takuar me një shqiptar të Kosovës, I cili quhet Edi Luci dhe ka qenë pjesë e luftës Kosovës, pjesë e luftës fundit Kosovës. And he introduced me to Ramos Haradinaj. Ai e ka njoftuar me Ramos Haradinaj. And I grew up in Denmark in 1971, and when the war broke out, it was very violent. It was a big war that everybody in Denmark knew about, but nobody really heard what really happened because there was not really any movies or info coming out. Kjo është lind në vitin 1971 në Danimark. Edhe domethënë fillimisht vitet e 80-90 nuk ka pas shumë informacione për çka është kjo luftë dhe çka po ndodh. Edhe mandej kur ka ardhur ka filluar me marr informata të reja, domethënë për ato që ka ndodhur. And I think we were a little bit in shock because after the Second World War we had NATO and we were thinking there would never be a war again in Europe. And suddenly the war broke out. It was very, very brutal and very violent. Fillimisht, domethënë, mas luftës së dytë botërore, këta nuk kanë imagjinuar që ka më pas një luftë tjetër në Evropë. Kështu që për këtë arsye, domethënë, kur ka shpërthy lufta këtu, edhe ka qenë një luftë shumë brutale, një luftë shumë shumë e madhe, e kanë pas shumë vështirë me kuptu se pse po ndodh kjo luftë, domethënë. Okay. So for me it was very fantastic to come to Kosovo and meet the Ramos Haradinaj. And to see in person everything and you heard about and reading all the stories. Excuse me? Me I pa nga afër, seeing in person everything that you heard about. When you came here, you start to understand the war, why it happened. Yes, because I was talking to Ramos Haradinaj. I was invited to his palace, and suddenly I was asking him how war affected him. And he told me this beautiful story that he was, living in Switzerland, and he never thought himself as a leader or warrior. He was actually wanted to be an astronomer. And suddenly this war pulls him in because his brothers needed help or his people needed help. Okay. Edhe mandej ne, domethënë kur ka ardhur, ka takuar Ramos Haradinaj, ka biseduar me ta edhe ai ka treguar domethënë se çka ka ndodhur saktësisht. Okay. Edhe domethënë fillimisht domethënë është njoftuar se ai ka dashur të bëj astronom, domethënë kur ka qenë në Zvicër. Edhe po lufta ka bërë që ai më bë ushtarak, domethënë. Okay. Edhe është kthyer në Kosovë, ka filluar luftën, edhe kjo është arsyeja pse ai është bë ushtar. Në rregull. Para se ndalemi tek Joni, Ardian po duam me fol pak me diskutu këto dy projekte me ty që janë shumë të rëndësishme. Unë e di që je pjesë e këtij projekti, po ashtu edhe si skenarist në mënyrën se si po zhvillohet ngjarja dhe si do të prezantohet tek publiku. Kështu që më thuaj pak për rëndësinë e TV serialit, po ashtu edhe filmit. Për të cilën edhe pak a shumë Peter më tregoi se ku është inspirimi. Po. Domethënë TV seriali me titull Punë Albanian Gangster. Unë jam bashkë asistent skenarist e shkruajmë bashkë me Peter. Edhe flet për një djalë 14 vjeçar, I cili largohet prej shtëpisë I vetëm, domethënë pa prind, pa askënd, dhe prej në vitin 1984, prej stacionit trenave në Pej, udhëton për në Zvicër, për në Olten të Zvicrës. Atje, domethënë, fillon me njëherë mu ballafaqu me jetën e vështirë, duke jetu domethënë mesin
në lagje shumë vështira, duke jetu në një urë, duke flejt në një urë, mirë po jeta ata e fillon ta zhvilloj si njeri dhe kur bëhet në moshën 20 vjeçare, e fillon me pas një lloj jete më të mirë, edhe sepse domethënë hyn në botën jo s'kisha më thonë të krimit, mirë po... Në botën e egër, po them kushtë. Po, yes, Po, sepse po ndikohemi shumë nga anglishtja, po? Domethënë, futet në këtë botën, domethënë që, si me thonë, botën që ka të bëjë, domethënë, me njerëz narkomana, domethënë, me njerëz të rrugës, ma shumë, dhe kështu, po, në bashkëpunim me një biznismen austriak, e fillon një kompanie të sigurimit fizik, edhe kështu fillon edhe zhvillohet edhe fillon atër me zhvillu biznesin e tine. Ishte shumë e vështirë? Po gjatë rrugës, do me thonë, gjatë rrugës e has në vështirësi sepse pengohet prej mafisë turke, që është shumë aktive në Zvicër. Dhe kështu që fillon një luftë e madhe mes këtyne, do me thonë, mes personazhit kryesor të filmit, edhe mes asaj mafie, e cila vazhdon edhe pas luftës së Kosovës, derisa në fund, do me thonë, është, do me thonë, ai ngadhnjen, do me thonë, personazhi kryesor ngadhnjen. Shumica ngjarjeve janë të imagjinume, do me thonë, ne I kemi imagjinu, për mi bo filmin sa ma interesant, po disa ngjarje janë bazuar edhe në ngjarje të vërteta, do me thonë, sidomos do me thonë kohën ose etapën kur personazhi kryesor kthehet në Kosovë, në luftën e Kosovës, edhe do me thonë kur kthehet në luftën e Kosovës, ato janë më shumë ngjarje të vërteta, do me thonë që kanë ndodhur kështu, do me thonë që bazohen në ngjarje reale. Filmi më shumë paraqet mënyrën se si shqiptarët kanë jetuar gjatë viteve të 80-ta, 90-ta, çfarë jete të vështirë kanë pas, si kanë luftu për mbjetesën e tyne. Pra, kjo është paka shumë një ngjarje që do më thonë zhvillohet, do më thonë ky projekti që jemi në fazën e paraproduksionit dhe shumë shpejt pritet të fillojnë edhe xhirimet, do më thonë. Është, do më thonë, si një lloj lufte e mbjetesës, edhe sa ka qenë vështirë me qenë shqiptar gjatë asaj kohe. Do më thonë, sa ka qenë vështirë me qenë shqiptar gjatë viteve të 80-ta dhe 90-ta. Se si kanë luftu, fëmijët e Kosovës është dashur të përballojnë një jetë tepër të vështirë, qoftë si 14 vjeçar të shkuën në mërgem pa askënd hiç. Ndoshta hera e parë që shkon një curi për shembull në një qytet të madh të Evropës, edhe ta zonë prej Unikut që është një fshat, ndoshta në Kosovë shkon më I madhi, mirë po kur ka shku jashtë atje është përballë me një qytet, me një botë urbane, me një mënyrë të mendumit krejtësisht tjetër, dhe me thonë perëndimore e kështu me radhë. Pra, kjo është paka shumë ajo, pra është filmi me titull pune, TV seriali me titull pune Albanian Gangster, është ma shumë një tregim për mbjetesën, se si një njeri I mbjeton çdo sfide që I del përpara, pavarësisht, do me thonë, kush është ai. Jan, po të mund dalë pak me ty e di që punë më të madhe po e bën edhe krah Peterit, kështu që më thuaj pak gjithë angazhimi I tij dhe mënyra se si po shkon puna, cila është sfida ndoshta më e madhe në gjithë këtë mes? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Angazhimi edhe puna më e madhe me Peterin është që Peter nuk ka pikë, jo në kuptimin e kësaj fjalës nuk ka pikë, e lën skenën me vazhdu edhe dënë me pa kreativitetin e aktorëve në secilën pjesë, në secilën sekuencë dhe në secilin akt të tyne. Për shembull, disa prej rrethanave që I jep Peter, po flasim ndoshta për njërin prej skenave që e kemi në serial, Peter edhe pasi përfundon skenari, atëherë nuk lejon që me bokat, ai kërkon që prej aktorëve të kenë lirin kreative të tyre. Kështu që ne mund të shohim se çka nëse ata na japin diçka që ekstra, diçka që ne mundemi dikur më vonë me përdor.
Edhe kjo është më e mira Peter, sepse ai I kap detajet më të vogla, I fut brenda skenarit edhe bën diçka të re prej secillit prej tyre. Po mundohesh që ti me marrë shumë profesionalisht me punën me të? Po, për shkak që Peter është një regjisor I madh, po them, për shkak se nuk mundesh me hukon dikush që ke punu me Al Pacino, dikush që ke punu me De Niro, dikush që ke punu me Matt Damon, Kevin Costner, edhe me ardhë edhe ti mos me hukon profesional në drejtim me bashk regjisorin, po them, ky është regjisori kryesor për një asistent. Okay. You're saying that you don't say cut very often when you're on set. No. You let the actors be themselves. Yes, it's very important for me because I'm working with real stories. So I also want my actors to, express themselves within their roles. Po, do të kjo është procesi punës tine, sepse kështu ai mendon që I lejon aktor që ta shprehin edhe ma shumë karakterin e tyre, që ta vënë pa ma shumë karakterin e tyre. Also, I wanna talk about the Hollywood actors that you worked with. Yes. Tell me about that experience and the difference between, I don't know, the things you're doing Kosovë now. actors. Yes. The difference is 100% that you make a lot of TV shows in a very short time. Dallimi po do të thosh që ju bëni seriale në një kohë shumë shkurtër. Kemi shumë sasi, ja? Ja, edhe ka shumë sasi edhe bëni kryesisht comedy, right? Yes. Oh, sitcoms. Yeah, sitcoms. But for example, remember we were in New York and they were filming for one movie, just interior green screen for like almost 6 months. Po tregoni përvojt vetën që ka pas New York, ku kanë bërë një skenë për 6 muaj në chroma key. One day, there's one dialogue, and it was maybe 3 or 4 lines, and it took 1 day to shoot one headshot. Edhe po thotë që një ditë, për shembull, kanë xhiru vetëm një skenë, një ditë plot, e që I ka pas veç 6 rreshta dialog, po e kanë xhiru vetëm për një ditë vetëm çfarë skenë. Edhe ka pas vetëm një total fotografisë. At that amount of time, you would probably be able to make 12 episodes. I'm teasing, but... Po janë? Peter po thotë që për punën që ata kanë bërë brenda ditës, ju këto mundeni me I bërë 12 epizoda. Sa pajtohesh? Jo shumë, por nuk e ka edhe keq. Nuk e ka edhe keq, ha? E çka mendon që ndikon pse ndoshta sistemi I punës tek ne është kështu janë, që mu largu pak këtij teme, sa që duke e pas se qysh punohet në Kosovë për shkak të punës të teknikës, për shkak të punës të fondeve. Atëherë ti bën kompromis me veten për me shkurtu kohën për me I rujt fondet. Do me thonë, nuk I kushton, po thonë, ndoshta shumë vëmendje një shoti, por I kushton vëmendje komplet skenës. Kështu që për ty është më rëndësishme që ti të përfundosh skenën se si që është në skenar, edhe sa bukur duket vizualisht, se sa po t'inglon keq, po se sa emocion shprej aktori. Edhe ndikon shumë për shkak se aktorët që I kemi ne këtu kanë shumë a shumë talent sa që ne I shfaqim ata. Po mendon që do të ndryshoj kjo apo po ndryshon? Apo dalin më shumë pa? Po shumë janë të dalë më shumë pa. Ka serialet që janë të e marrë shumë seriozisht punën dhe nuk janë duke xhiru brenda ditës epizoda, por po marrin kohën e tyre që paktën të mundohen të shfaqin sa do pak talentin e aktorëve, sa do pak talentin e personave të cilët janë prapa kamerave, regjisorëve, skenaristëve, të gjithëve që mos ju shkoj puna huç askuj. Sepse kemi realisht talente shumë si po thotë Joni, sepse kinematografia neve na ka bërë krenar çdo ditë pothuajse për mënyrën për sukseset, për njerëzit, jo vetëm për castin e aktorëve, por edhe për njerëzit që janë prapa filmit, prapa serialit, nuk e di. Partosh, po besoj ja se kjo është arsyeja pse Peter është këtu sot. A din shkaku I talenteve që ka vendi. Mundesh edhe me Peter. Tell me about the talents that you see here in the cinematography of Albania in general. Më thuaj pak për talentet që I sheh në Kosovë e Shqipëri. When we talk about actors, that's why I put so much time into each shooting, why I let the actors act so much. It's because I respect so much that I'm actually telling real stories. If you tell a story about, real soldiers, this is very big stories that you're telling. So I put the respect into that, telling that story. And I also see a lot of talents of actors. We just had casting for 2 days, maybe 150 actors. Some very experienced, some very young.
But I'm a little bit blown away with the way you can see they have lived life, these people, and they have so much talent. And I want to give them the chance to actually, fulfill that talent and not being, have time to develop their roles and their characters. Pra thot shumicën e seneve, thot na gjatë kësaj kohe, domethënë që brenda qytetit 2 diteve, i ka thirrë në casting dikon 150 aktor, afër 150 aktor. Edhe arsyeja domethënë pse e bën ta është se ky gjithmonë dëshiron që aktor domethënë me zhvillu vetë karakterin e tyne, gjatë lojës tyne, po në anën tjetër këta bën edhe ma shumë për shkak se shumica karaktereve ti bazohen jetën reale, edhe dëshiron që ata me tingëllu sa ma original, sa ma autentik, sa ma unik, mënyrën që shlujnë, edhe kjo është arsyeja se asi po thot që është e vërtet që këtu ka aktorë që kanë talent, edhe që janë talentuar edhe që janë të mirë. Na vjen mirë. Jona Lardian, nuk e di çka mundi me përmend diçka para se të përfundojmë bisedën, nëse harum diçka me përmend, përderisa edhe po i transmetojmë disa prej fotografive. Prej këtyre 2 ditëve të audicionit rreth 150 aktorë që i pam, asnjëri prej tyre nuk e ka pas të caktuar për shembull duhet me i thonë që to fjalë kështu shkon skenari. Secili prej tyre ka pas lirin kreative tyre, kështu që ne jemi siguruar që me i tregu aktorëve biografinë e personazhit, skenën dhe lokacionin ku ata ndodhen, e pastaj liria kreative e tyre e na i ka tregu neve se sa emocion mundën të përçojnë deri tek regjisori, edhe pse regjisori nuk e din gjuhën shqipe. Okej. Diçka tjetër, Lardian? Unë e desha me thonë si për posti projekti, domethënë që jemi në para produksion, është shumë e rëndësishëm edhe projekti i luftës, sepse ajo është shumë ma unik, domethënë ne jemi të punu një film gjatë, besoj që kemi me bo për luftën në Kosovë. Është më i ndjeshëm, edhe është më i ndjeshëm edhe ka një historie shumë ma interesant, edhe ajo bazohet në shumicën e historieve që na do t'i diskutojmë me protagonistët e luftës, domethënë të fundit Kosovë, si me Ramos Haradinja edhe me shumë protagonistë tjerë të luftës, domethënë që kanë ndodhur në Kosovë, dhe këtu storje na do të përpiqemi që ti realizojmë, domethënë bashkë me një ekip, domethënë me aktorë të huaj. Edhe të filmja Albanian Gangster, edhe të filmi luftës, Peter dhe krejt ekipi i tij është duke u përpjekur që me sjell në Kosovë një aktor të madh të Hollywoodit. Domethënë një aktor i cili kishte me luajtur rolet kryesore. Dhe këtij ekipi nuk është domethënë se nuk mund të zbuloj me emra për shkak se derisa të nënshkruhen kontratat me ta, derisa të bëhet pas bisedimet as kujtë. Po ne jemi në bisedime me disa aktorë dhe jemi në bisedime me 2 aktorë që do të kanë fituar edhe çmim Oscar. Edhe tani domethënë presim deri ata na kanë jap premtime të mira, domethënë diku ka marsi pritet, po kanë kërku pak kohë, sepse ju duhet të analizojnë rolin e mënyrën e vendin ku kanë me shku me gjiru dhe shumë gjana tjera. Pra, kjo është arsyeja dhe tjetra është se këta 2 film, edhe TV seriali edhe filmi i luftës, domethënë nuk janë duke u bë për treg vendor, mirë po janë duke u bërë më shumë për treg ndërkombëtar. Për audiencë tuaj, po. Për audiencë tuaj. Peter ka kontakte shumë të mira me produksione edhe amerikane edhe evropiane, kështu që ka kontakte të mira edhe me Netflix, ka me HBO, ka me Prime, me Sky, pra me shumicën e këtyne platformave televizive digitale, dhe besoj që tash veç janë vënë kontaktet të para dhe jemi rrugës mirë që botës me ja prezentu një 2 tregime shumë të mira. Domethënë edhe tregimin e parë për mënyrën se si shqiptarët kanë vujt kur janë largu jashtë Kosovës, domethënë që kanë emigruar jashtë rrugën e tyre shumë vështirë, domethënë deri te liria. Edhe filmi 2 domethënë paraqet vujtjet, paraqet masakrat që kanë ndodhur, si edhe dëshmi domethënë tjera që janë dëshmi gjalla dhe që kanë
kanë me arë në mënyrë shumë reale para publikut, jo vetëm tonë, po edhe... Okej, me se po presim këto dy projekte, Ardian dhe Jon, faleminderit shumë që ishit në studio. Peter, thank you so much for being here, enjoying Kosovo while they're here. Faleminderit shumë.